Prive këtë të shtunë ju sjell. Çfarë plane ka Nora Istrefi për veten dhe familjen? A e ka ndërmend të bëhet nënë për herë të dytë? Aktualisht jam duke u mundu. Buta, një tjetër reper premtues në tregun muzikor. Tekstet e mia janë, do me thonë, a ka edhe mesazhe, por nuk ka mesazhe pozitive. A del në qytet pa sutjena aktorja Adriana Matoshi? Një ditë me kryebashkiakun Erion Veliaj. Çfarë plane ka thurur ai për personalen? Pra nëse diçka nuk shkon, vjen dikush thotë kryetar, po shumë mirë duke punu, po kjo nuk shkon. Gili me këshilla për këngëtarët, cilat janë të rejat e saj në karrierë. Po në qoftë se nuk je vetvetja, shumë vështirë. Në qoftë se nisësh prej... Pse Ganja realizoi klipin në Turqi dhe si është statusi aktual i saj? Me qenë se Ganja tash mendon taman. Kush po sjell projekte të reja e kush nga estrada është në lidhje dashurie? Këto e shumë lajme të tjera të shtunën në ora 19, Prive, emision me Liberta Spahiun.